Sot do gatuj ca gurabije me pak përbërës të thjeshta dhe shumë të shpejta. Fillojmë me shekerin, kam marrë një kokër vezë të plot edhe një të bardhë. Gjithsej, dy kokra janë, po një kam lënë për sipër të verdhën, kurse të bardhën e kam zbrazë. Marim shekerin, një gotë, 200 gram sheker. Vezën. I rrath mirë këto. Pasaj fillojmë me vajin të përzirë me gjalp, kam marrë 150 gram vaj dhe gjalp dhe të përzirë me prap 2 luk kos edhe 2 luk qumësht edhe cipon e portokallit. Fillojmë rrathim vezën. Rrathja vazhdon çerekore. Që e shekeri është pak i lidhim kosin me qumshin. Vazhdojmë pra. Vazhdojmë dhe me yndyrën. Vazhdoj hedhe dhe edhe dhe një thërime me kryp, një thërime në majtë gishtave, se i e pak lezet. Mirë do t'i hedhe dhe akoma më shumë. Kam këtu dy gota uj, po me që masa ka dal pak më e lirshme, se unë kam mendu këto do t'i bëj gurabije, të thjeshta, do vazhdoj t'i hedha koma më shumë mjell. Marrë dhe një sot kështu me paketa. Përzirjen e bëjmë nga lartë poshtë, gjithmonë. Nuk duhet që brumi të bëhet elastik, se nuk fryen. Thank you.
Mjeli gjithmonë është me hamëndje, se nuk i dihet, vezët nuk janë gjithmonë një masë. Sot për shemë u kishte shumë të bardhë vezët. Do detyrojmë të ashtoj dozën e mjeli. Nuk ka problem, se dalin më shumë. Dikemi se në shpi jemi, dyqanet janë bëllë, e glendisemi. Jam do mante një gotë tjetër me mjell. Vërtojmë, hedhim të nga gota tjetër. Gjithmonë përzirja bëhet nga poshtë lartë. Mjeli është mbas dëshirës, e do brumin më të hollë, mund të bësh me lukë, po unë sot do t'i bëj rrungullake. Duhet t'jetë masa më e plotë, pak më e letë që brumi bureti. Më pudronë shpak me mija, mos në gjithin të. Filloj pregatitjem. Tu jetë pak vaj. Lagët e dohën tina. Për pak më të mdaja. Jam shumë të thjeshta. Edhe bardhi me tharja. Shtime që ne i bajmë çdo ditë në bufet tonë. Dhempe lark, në gjitha të prak do bashkome. Kam marrë një të verdhë vezë, tashi dhe i hedhë një kapak me qumësh. Ja, kapaku me qumësh. E trazoj dhe i luj pak sipër. Tashi të doj i luj sipër. Vezë një vezë. Vezë i mban të buta. Andaj e lë. Qash
I marr dhe I pudros pak me sheqer, pak I hedh sipër. Shumë të thjeshta, po janë dhe shumë të mira. Nuk kanë shpenzime fare. Ashtu me gishtin tim I fus pak shumë. Ashtu I fus në furën e sobës me 150 gradë për 20 minuta. Gracias.